Ti vendos filtër vet kur del në Instagram? Jo, tashmë. Sepse ke magic filter. Fiks. Për 12 ditë e bën fytyrën pa defekte, pa shenja, pa njolla, një botox natyral, pa injeksione. Unë kam gjetur formula unike që të për kujdesin e gruas shqiptare të bëj shumë oferta që çdo grua të mundet të kujdeset dhe të vlerësoj me dashuri veten. Kush e kërkon të bukurën, mund ta thot me plot gojë që la bellezza salverà il mondo, po do shpëtoj dhe botën, po do shpëtoj dhe njeriun. Prandaj kur fokusohesh në gjëra të bukura dhe ushqen çdo ditë mendjen me ide të bukura, ke shpëtuar veten, po ke shpëtuar dhe shumë të tjerë. Unë krijova nga elita e kimistëve në konsult me kimistët më të mirë grek, setin Barbie Botox. Unë solla këtë formulë unike e cila përmban tre proteinat kryesore për të risjell elasticitetin dhe shëndetin tek flokët. Ne mund të aplikojmë në mënyrë të jashtme proteinën e cila është kolageni, keratina, hyaluroniku dhe e bombardojmë fibron dhe mbyllim luspat me ushqim me këto tre proteina. Dhe ky është qëllimi i Edis Biocare, të ndihmoj vajzat të rifitojnë vetëbesimin dhe të ndjehen bukur, sepse bukuria rrjedh nga brenda dhe në Edis Biocare vjen nga natyra.